A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Profeti Muhammed alejhi salatu ves selam thotë, Më i miri prej jush është ai i cili e mëson Kuranin dhe ua mëson atë të tjerëve. Omeri radiallahu anhu thotë, Allahu subhanehu ue teala me këtë Kur'an lartëson disa popuj dhe ul disa të tjerë. Fondacioni El Furkan, në bashkëpunim me Komunitetin Mysliman të Shqipërisë, hap regjistrimet për mësimin e Kuranit përmendësh. Instituti ofron Hafiza Kuranit të kualifikuar, program mësimor dhe edukativ, Dëshmi të njohur nga Komuniteti Mysliman Shqiptar, Organizata Botërore për Mësimin e Kuranit dhe disa universitete e institucione arsimore botërore. Ambiente të përshtatshme për të dalluarit, vlerësime të ndryshme si umre etj. Mundësi konkurrimi jashtë vendit, aktivitete të ndryshme. Adresa: Rruga Ferit Xhajko, pranë ish restorant Durrësit. Pallati i Tirana Bank, kati i tretë, Tiranë, Shqipëri. Kush lexon do të bindet vet në ty prekje ka me gjet. Kush lexon do të bindet vet në ty prekje ka me gjet.